Vijojmë me rendin e ditës interpelancë me kryeministrin Zotin Edi Rama, kërkuar nga kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike, Zoti Gazmend Bardhi. Interpelanca kërkohet bazuar në nenin 80.1 të kushtetutës dhe nenit 97 të regulores kuvëndit. Fillojmë duke respektuar minutazhin e përcaktuar nenin 96 të regulores. Ju do të ambani interpelancën, Zoti Bardhi? Po, fjala për ju. Keni drejt për të parashtruar interpelancën 7 minuta. Sa mirë, zonja kryetare, që cituat nenin 80.1 të kushtetutës. Në fakt, neni 80.1 e kushtetutës ishte e zbatushme edhe kur ne kërkuam interpelancë për dyshime për përfshirjen e vllajt kryeministrit në laboratorin e Xhibrakës, ishte e zbatushme edhe kur ne kërkuam interpelancë për dyshimet për korruptimin nga Edi Rama të ish agentit të FBI-t McGonigal, ishin zbatushme edhe kur kërkuam të na sqaronte se si e kishte përzgjedhur trafikantin e drogës Koldea si këshilltar të tij personal, ishte e zbatushme ajo dispozitë, zonja kryetare, edhe kur ne kërkuam që Edi Rama na jepte shpjegime për investigimin e Raj 3 se kishte caktuar si përfaqësues në sindikatën e krimit organizuar një individ afër ti që quheshe Ergys Agasi. Po në asnjë nga ato raste, Edi Rama nuk gjeti guximin për të ardhur në interpelancë. Më vjen mirë që me ju atje sipër, me sa duket, i duket vetja Skënder Be dhe ka ardhur, ka marrë guximin sot vinë interpelancë dhe të mos i fshihet opozitës dhe opinionit publik për një çështje që ne gjykojmë që qeveria do duhet ta kishte sqaruar pa patur nevojë që opozita kërkonte interpelancë me kryeministrin, sepse ishte një çështje që ngjallte panik tek qytetarët dhe që lidheshe drejt për drejti me jetën dhe shëndetin e tyre. Në 8 gusht 2024, tre organizata ndërkombëtare të mjedisit denoncuan faktin se dy anijet nisura nga porti i Durrësit po transportonin lëndë të rrezikshme drejt Azisë. Anijet ishin nisur në Korrik pa konfirmimin se vendi pritës, që në rastin konkret ishte Tajlanda, do t'i pranonte. Kur qeveria e Tajlandës mësoi për llojin e ngarkesës që transportonin anijet e nisura nga porti i Durrësit, refuzoi t'i pranonte në territorin e saj. Ngarkesa në fjalë, sipas organizatave mjedisore, ishte pluhur i furrës, një produkt mbetjesh të rrezikshme që zakonisht vjen nga riciklimi i skrapit çelikut dhe përmban okside metalike toksike si kromi, që janë të dëmshme për shëndetin dhe për këtë arsye, kompanitë që e prodhojnë dyshohen edhe kompani jashtë territorit të Republikës Shqipërisë e transportojnë ato për shkak se përpunimi i tyre kërkon shpenzime marramëndse. Aktualisht, si pas informacioneve të bëra publike, dy anije me 100 kontenjerë që përmbajnë rreth 816 tonë mbetje brenda tyre, po kthehen në portin e Durrësit. Organizata jo qeveritare amerikane, Rrjeti i Aksionit Bazelit, është prehur për media prestigjioze përfshirë zërin e Amerikës, se ajo është e bindur se porti i Durrësit, jo vetëm në këtë rast, por edhe në raste të tjera më parë, është frytzuar për të nxjerrë në mënyrë të palishme nga Shqipëria, rajoni dhe me gjasa dhe vendet tjera europiane, mbetje të rrezikshme elmuse drejt disa vendeve aziatike. Për këto organizatë prestigjioze ndërkombëtare, nga porti i Durrësit çdo 3 apo 4 muaj është eksportuar një material që dyshohet se është pluhur elmues që del nga oxhaqet e fabrikave metalurgjike. Përfaqësuesi i kësaj organizate ka deklaruar se pas marrjes së të dhënave ka kryer hulumtime si një organizat e specializuar në këtë fush dhe arrin në përfundimin se dërgesat të kësaj natyre bëhen rregullisht nga porti i Durrësit. Për sasinë e konstatuar së fundmi, dyshimet arsyeshme deri tani tregojnë se hiri eksportuar nga porti i Durrësit i takon firmës Sokolaj SHPK, e licencuar nga kjo qeveri, në prodhim dhe mbetjet kanë bënë
me fabrikën e kompanisë Kurum International Shahan Elbasan që prodhon çelik dhe hekur. Rrjeti i aksionit Bazelit është prehur se në muajin prill, po nga porti i Durrësit janë nisur për në Kin gjithashtu disa tonë mbetje të rrezikshme, të cilat gjithashtu mbahen bllokuara dhe pritet që të vinë të kthehen mbrapsht në portin e Durrësit. Lidhur me këtë çështje, ka patur disa reagime konfuze apo kontradiktore të disa prej institucioneve përgjegjëse disa ditë më vonë se sa për herë të parë kur doli lajmi, përfshirë këtu Ministrinë përgjegjëse për mjedisin, Ministrinë përgjegjëse për infrastrukturën dhe energjinë, portin e Durrësit, Drejtorinë e Doganave, Policinë e Shtetit e tjerë. Në këtë mënyrë, ka dyshime serioze se Shqipëria ka shkelur Konventën e Bazelit, Traktatin e Kombeve të Bashkuara, që rregullon tregtinë e mbetjeve të rrezikshme. Vendet nënshkruese, mes tyre dhe Shqipëria, nuk lejohen të dërgojnë mbetje elmuese tek një vend tjetër nëse nuk kanë marrë miratimin para prag nga vendi pritës. Rastet e përsëritura të konstatuara ngrenë dyshime serioze se Shqipëria është përfshirë në një tregti të palishme ndërkombëtare të mbetjeve të rrezikshme. Kjo tregon se nuk kemi të bëjmë me një ngjarje të izoluar, po me një aktivitet të mirëfillt kriminal që përfshin përgjegjësi për veprime të palishme apo mos veprime të disa autoriteteve shtetërore në varësi të kryeministrit, pra në varësi të Këshillit të Ministrave, si dhe një mungese apo neglizhence kriminale të mbikëqyrjes së aktivitetit palishëm të disa subjekteve private. Deri tani të identifikuar janë vetëm kompanitë Kurum International SHA dhe Sokolaj SHPK, dhe për këtë arsye, vetëm për dy ngarkesat e identifikuara, rezulton se në Shqipëri do të rikthehet një sasi në minimum prej 1600 tonë mbetesh toksike të patrajtuara dhe të papërpunuara, që sigurisht rrezikojnë sigurinë kombëtare, jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Për këtë arsye, kemi thirrur interpelancë kreun e këtij aktiviteti, kryeministrin Edi Rama, për të na shpjeguar se për çfarë bëhet fjalë, kujt i përkasin mbetjet e rrezikshme, çfarë veprimesh kanë kryer autoritetet përgjegjëse shtetërore, si janë krijuar apo kanë bërritur në Shqipëri, si janë trajtuar, çfarë veprimesh, kontrollesh apo aktesh mbikëqyrëse kanë ndërmarr institucionet, si janë lejuar të eksportohen pa lejet përkatëse nga porti i Durrësit, kush i ka lejuar të futen dhe dalen në territorin e Republikës së Shqipërisë nga dhe përmes portit të Durrësit. Në fakt e përsërisë atë që thash në krye të fjalës time, do të ishte dhe është në përgjegjësinë e qeverisë që sqarimin e gjithë këtyre çështjeve ta kishte bërë më një herë sapo lajmi u bë publik, pa pritur që opozita dorëzonte këtë kërkesë për interpelancë. Po për ku kapesh si kriminal shkeljet ligjit, nuk bën transparencë, po përpiqesh të shmangesh, të fshihesh, siç ka bërë qeveria gjatë këtij muaji. Faleminderit. Mbështetjet nenit 96.5 rregullore, zoti kryeministri keni fjalën, mund të jepni shpjegimet tuaja lidhe me objektin për cilin është kërkuar interpelanca 20 minuta. Jam këtu sot për të përgjigjur një kërkese për interpelancë në shfrytëzim abuziv të rregullores dhe të misionit deputetit pas një serie fletrufesh dhe shkrepjesh në ajër të akuzave dhe fantazive malinje për të vazhduar helmimin e shqiptarëve përmes kanalizimeve të panumërta të botës digitale. E tillë është edhe kërkesa për këtë interpelancë. Burimi i kësaj tjetër telenovele politike të fundverës, që u shfaq paralelisht me atë të ngjarjes Pogradecit, ku një i vrar u bë mish i grirë
për gojen e pangishmet politikës urrejtjes dhe organizmin ripërtypës të tellallëve të saj, ishte një sinjalizim për një transport mbetjesh të rrezikshme nga Shqipëria drejt Azis. Vetë organizata jo qeveritare ndërkombëtare, të cilës i referohet edhe teksti i vajtushëm i kërkesës për interpelancë, shprehet se ka dyshime për mundësinë që një sasi mallrash të nxjera nga procesi i përpunimit industrial në Shqipëri për të transportuar drejt vendeve të Azis janë mbetje të rrezikshme. Pra, dyshime. Asgjë e vërtetuar, asnjë certifikat analizash, asnjë provë e faktuar ende, po deri tani vetëm dyshime. Sidoqoftë, qysh në çastin e sinjalizimit, agjencitë lizbatuese i kanë konsideruar këto dyshime jo vetëm me vëmendjen e duhur, por edhe me vullnetin për të hetuar në bashkëpunim me organet e specializuara europiane. Dhe ndërkohë që Prokuroria Shqiptare dhe Agjencia Europiane e Kundërmashtrimit, OLAF, vazhdojnë sot të hetojnë, goja e pangishme e politikës urrejtjes ka ngritur akuzat dhe ka caktuar fajtorët. Si gjithnjë akuzat janë ekstreme dhe fajtorët janë kriminalët e regjimit imaginar me mua në krye, që me këtë rast janë vënë në akuzën numër 1315. Duke llogaritur se qyshse ajo gojë shumë të thellë merret me mua nga dita që hyra në politik, më është bërë si rregull një akuzë në javë. Unë kam kohë që nuk merrem si më parë me akuzat dhe me tellallët e panumër të gojës hapur sfundmi edhe në formën e një 7 pengjereje në katin e 8. E kam bërë në gjuhë huaja kohët e fundit, kur mbetjet toksike të gojës septike janë eksportuar jashtë, si që ndodhi me programin skifoz të Raj Treshit, po jo vetëm, ku unë nuk dola për të mbrojtur vetën Itali, po për të mbrojtur nga helmi asaj goje, shqiptarët e Italisë dhe dinjitetin e Shqipërisë. Mjaftohem hera herës me padit në gjykat, ku deri tani goja 7 pengjershe, me gjitha tellallë të zellshëm të saj këtu, janë shpallur shpifës me vendim të formës prerë dhe gjyqet vazhdojnë. Por, duke qënë se këtu këtë rast luhet jo me mua, po me nervat dhe me ndjeshmërinë njerëzore të shqiptarëve, të cilëve tani po u flitet për Shqipërinë si një grop mbetjesh të rrezikshme, nga ku po dëmtohet dhe shëndeti i Kinës, kam detyrimin që të sjell për publikun disa fakte të thjeshta. Pastaj sigurisht vetëm hetimi në vazhdim mund t'jap një përgjigje konkrete dhe përfundimtare për këto dy raste të përfolura. E para, a është kryer eksport i mbetjeve të rrezikshme? Sipas dhënave të bëra me dije publikisht, në çdo deklaratë dhe në çdo dokument të paraqitur nga subjektet private si pjesë e procedurës eksportit, është shumë e qartë se eksporti i mallrave në fjalë nuk është eksport mbetjesh të rrezikshme. Gjithashtu, praktika doganore e këtyre eksporteve ka të bashkëngjitur certifikatën në analizës mallit nga laboratori i një vendi të Bashkimit Evropian, i cili konfirmon deklarimin e subjektit. Në të dyja rastet, aty transportit nga Elbasani drejt Tajlandës përmes Durrësit dhe aty nga Kosova drejt Kinës po përmes Durrësit, mallrat e deklaruara si okside, hidrokside hekuri apo koncentrat zinku janë transportuar nga porti i Durrësit
drejt porteve europiane me të gjithë dokumentacionin përkatës, përmes linjave kontejnerike ndërkombëtare me një reputacion të padiskutueshëm në botën e transportit dhjetar, kanë qëndruar dhe janë magazinuar përkohësisht në vendet e Bashkimit Evropian, ku askush nuk i ka penguar. Më pas, janë lejuar të vijojnë normalisht itinerarin e tyre. Nga verifikimet e proceseve logistike të këtyre dy ngarkesave, si edhe të ngarkesat ngjashme të kaluarën, mallra me klasifikim të tillë nuk konsiderohen si mbetje të rrezikshme as në katalogut evropian, mbi të cilat bazohet dhe procedura mjedisore dhe doganore në vendin tonë. E njëta gjë vlen edhe nga pikpamja e legjislacionit portual dhe të transportit detar. Këto mallra nuk bëjnë pjesë në kategorizimet e parashikuar në kodin ndërkombëtar detar për mallra të rrezikshme. Prandaj, normal, si gjithmonë, edhe aludimi për mosveprim të administratës portuale apo asaj detare, në rastin më të mirë është alogjik, ndërsa në rastin më të keq, që fatkeqësisht është dhe ky rast, kemi të bëjmë me një aludim psikopatologjik, i artikuluar fatkeqësisht jo nga institucionet apo organizatat ndërkombëtare, po nga të njëjtat burime ndotëse të Tiranës politike dhe mediatike. Vazhdojmë. Edhe sikur këto mallra të deklaruara të ishin të rrezikshme, transporti i tyre në rrugë detare nuk është asesi i ndaluar as nga legjislacioni kombëtar, as nga i ndërkombëtar. Përkundrazi, mbetjet teknologjike apo industriale transportohen rëndom në rrugë detare në të gjithë rrugën toksor, duke ndjekur procedurat e tyre në anije dhe në porte, në zbatim të kodeve ndërkombëtare detare, të cilat janë të njëjtat edhe në portet shqiptare. Procedura e eksportit të mbetjeve, qofshin të rrezikshme apo qofshin të parrezikshme, bazohet në dispozitat e ligjit për menaxhimin e integruar të mbetjeve, të cilat janë në përputhje me kërkesat dhe parimet e Konventës së Bazelit për kontrollin e lëvizjeve ndërkufitare të mbetjeve të rrezikshme dhe asgjësimin e tyre, ku Shqipëria është antare qysh prej vitit 1999. Autorizimi që lëshohet për eksport të mbetjeve, qofshin ato të parrezikshme apo qofshin ato të rrezikshme, ka një afat maksimal një vjeçar. Në rast se kompania pas përfundimit të afatit të vlefshmërisë do të kryej eksportet tjera, duhet të paraqesë një aplikim të ri pranë dikasterit përkatës, në këtë rast aktualisht Ministria e Turizmit dhe Mjedisit. Pra, ndjekja e çdo vije logjike, pa e psikopatologizuar vijën mendore, të qonë me njerën përfundimin se autoritetet shqiptare nuk kanë miratuar në këtë rast asnjë autorizim specifik për eksport mbetjesh të rrezikshme për ngarkesën e dyshuar. Dhe për rjedhoj, pretendimi rrjedhur me diaren e gojës së pangishme që nuk pas ka pasur miratim nga Tajlanda, dhe kontejnerët e linjës prestigjioze ndërkombëtare që ka nisur nga Shqipëria vjedhurazi pas Berihajt, është po aq i qëndrueshëm sa çmutjet e qëndrueshme, shkarkeza likuide e asaj goje. Sepse nuk ka si të ketë miratim nga Tajlanda për ngarkesën në fjalë, kur vetë Shqipëria nuk ka pasur që autorizimit japë. Më tutje akoma, qarë thonë faktet historike? Ngarkesa të deklaruara si tila janë pranuar regullisht nga vëndet transit,
dhe nga vendet e destinacionit fundor. Më konkretisht është e dokumentuar e zeza në të bardhë se 360 njësi kontejnerike të tilla janë pranuar nga autoritetet doganore të vendeve asiatike në 10 muajt e fundit. Ndërkohë që në 5 vitet e fundit, ngarkesat të tilla janë pranuar edhe nga vendet BE-s, Spanja, Franca, Belgjika, apo nga vende si Izraeli dhe Turqia. Vlen të theksohet se njëra prej kompanive, aktualisht pjesë e këtij rasti që po hetohet në bashkëpunim me Agjencinë Evropiane Kundërmashtrimit, ka eksportuar nga ngarkesa të tilla drejt Spanjës dhe Turqisë. Vazhdojmë tani me një pikë tjetër të rëndësishme që të kuptojmë se për çfarë flasim dhe çfarë flasin. Janë dy gjëra krejtësisht të ndryshme si rëndom. Në çdo rast, konventat ndërkombëtare parashikojnë qartësisht se deklarimi i ngarkesës si mall i rrezikshëm apo mbetje e rrezikshme është detyrim ekskluziv i eksportuesit apo importuesit. Çka duhet të evidentohet përmes dokumentacionit shoqërues të mallit nga prodhuesi, analizat dhe autorizimet bashkëlidhur. Edhe në këtë rast dhe edhe në rast se eksportuesit kanë kryer ndonjë mashtrim, nuk janë politikanët, dhe aq më pak pastaj janë të llallët e penxhereve dhe tenxhereve të çorbës politike të Tiranës që mund të ndajnë zbatimin e ligjit nga shkelja e tij, po janë organet hetimore lizbatuese, të cilat si gjithnjë ne i mbështesim pa kushte, sepse për ne janë institucione të drejtësisë, nuk janë sipas Oreksit institucione të drejtësisë apo organizata kriminale në të njëjtën kohë, dhe me cilat bashkëpunojmë çdo rast pa kushte. Është tërësisht absurd pretendimi që përgjegjësitë e qarta, të cilat ligji dhe konventa ndërkombëtare janë ngarkojnë ekskluzivisht subjekteve prodhuese, përpunuese, depozituese dhe eksportuese, të fashet e mëmohet liksisht si përgjegjësi administrative e institucioneve publike. Janë ngritur akuza që pastaj këtu kanë ardhur në formë pyetje brenda akt akuzës që dëgjuat nga një akuzues i akuzuar që thotë se akuzon, por në fakt informon, sepse po të akuzoj e di që pastaj e ndjek mrapa hija e akuzës. Janë ngritur akuza që pastaj kanë ardhur këtu në formë pyetje se pse nuk janë bërë analiza nga palët pavarura për këtë lloj malli dyshuar. Nuk është kryer asnjë lloj analize, qoftë edhe me përzgjedhje në këtë rast, as nga kompania gjermane që administron këtë lloj eksportesh në portin e Durrësit, as nga transportusi i cili e përsëris është një kompani ndërkombëtare lider në transportin detar, as nga autoritetet e vendit tranzitus në Bashkimin Evropian dhe madje as nga vetë vendi pritës që kundërshton sot, por nuk ka kundërshtuar zyrtarisht asnjë deklarim sepse s'ka bërë asnjë analizë. Po pse nuk janë bërë analizat? Sepse në asnjë port të botës, përveçse në portin e mbetjeve që administrohet nga penxheria e katit 8, atje mbi rrugën e shpresës kot, nuk analizohet çdo ngarkesë. Atje jo nga vendi, ju lutem. Ngarkesa rilat dhe analizon ata që rrin poshtë. Vetëm në fantazinë malinje të atyre që nuk e kanë haberin e punëve të shtetit,
dhe as të funksioneve të shtetit, bëhen analiza thes më thes, madje dhe kutim kuti, për gjetur votën e duhur në kutin e gabuar, dhe pastaj për të fituar pasi janë sakatuar. Prej vitit 2017, në Shqipëri kemi një normë kontrollesh fizike në pikat tona kufitare, disa fish më të lartë se mesatare e Vendit Bashkimit Evropian. Dhe kjo nuk është për të krenuar, po për të adresuar vit pas viti, deri sa ta ulim në nivelin e mesatares Bashkimit Evropian, sasinë e kontrolleve dhe jo t'i shpeshtojmë kontrollet. Sepse vim nga një histori kontrollesh që ju e dini shumë mirë. Ndërkohë që gjitha proceset doganore operojnë përmes profileve të riskut, për të minimizuar pikërisht ndërveprimin njerëzor, vonesat e fluksit tregtar dhe korrupsionin bashkë me to. Dhe në fund, aprovohen mbetje nga proceset industriale dhe teknologjike në Shqipëri. Sigurisht që po, dhe është mos e normale, siç politika ka prodhuar mbetje, çdo proces prodhon mbetje. Por këtu jemi në rastin kur mbetjet prodhojnë politikë. Ndërto ka mbetje të rrezikshme dhe jo të rrezikshme. A ka një kontroll të këtyre lëndëve të rrezikshme? Patjetër. Ku depozitohen, si asgjësohen, a ka gjurmëshmëri të tyre nga prodhimi dhe energjisim? Mbetjet e rrezikshme, sipas ligjit... Lutem, zoti Noka, jo nga vendi, ju lutem. Të përfundoj kryeministri, pastaj zoti Bardhi. 10.463, fraksion 2011, për menaxhimin e integruar të mbetjeve, trajtohen në mënyrë procesit të rikuperimit, të riciklimit, të asgjësimit, sipas metodave ligjore të përcaktuara. Konkretisht, trajnimi i mbetjeve rrezikshme, sipas leje bilisore, kryhet në vendodhjen nëpërmjet operacioneve të rikuperimit, ose ato grumbullohen, transportohen dhe asgjësohen në mënyrë përfundimtare nga subjektet licencuar. Dhe në mbyllje të kësaj që thash, vim tek ajo që goja shumë të lallë që e ka marrë të mirë qenë në fillim për t'u nxirë shqiptarëve pamjen dhe për t'u hequr pinin sipas dëshirës, duke u thënë se së shpejti mbetjet e dyshuara do vinë në Shqipëri bashkë me fundin e botës, sepse do shpërthejnë bombat me oksid hekuri dhe me pluhur zinku. Sepse për syt me 7 pengjere dhe për gojen 7 kanatëshe, shteti shqiptar a priori pa asnjë verifikim është në çdo rast fajtor nga këmbël deri te koka, po janë fajtorë të gjithë shqiptarët, sepse ata në shumicë e bajnë në krye me votë një regjim kriminal. Dhe kjo lidhet me çdo rast pa përgjegjësi individuale, tentative private për parishmëri apo qoftë edhe me dyshime që lidhen me operatorët caktuar në treg. Dhe që të respektoj plotësisht kohën, dua të them edhe këtë, që Shqipëria ka sot në portin e Durrësit një dosje inspektimesh dhe certifikimesh sistematike, rigoroze nga autoritetet europiane që e përcaktojnë portin e Durrësit si një port të sigurt dhe që e bëjnë Durrësin vendin ku së shpejti do të kemi edhe portin e NATO-s. Zoti Bardhi, mund të shprehni lidhur me përgjigjen e kryeministrit 15 minuta. E dija që ishte ekspert i inceneratorve, po që ishte bërë dhe ekspert i mbetjeve të rrezikshme, këtë s'na kishte marrë mendja. E me që fole që zotrote ja di mirë punëve të shtetit, e me që na akuzove ne se të kishim baltosur tek RAI, në fakt RAI
të akuzoj që je lidhur me krimin organizuar. Dhe unë tani po të pyes drejt për drejt, me qënë se e qove vetë aty, edhe pse sishim për këtë. Si ta quajmë drejtorin e policisë Shkodrës? E di emrin e drejtorit policisë Shkodrës? Ta themun, kush ta ka emëruar? Kodi PIN, Iskaj ECC, DGL XJM, Ovla, Kalafe, për atë mikun tëndë, minister të brëndëshëm, digjëti, përgjigjet kodi Sky, 7142D9, po, por kam frikë se nuk e bënë, ndërhym prapë, kodi DGLXJM, mua mondi më duhet një dimër aty vla. Mondi, në fakt, është drejtori aktual i policisë vendore të Shkodrës, që emrua vetëm një muaj pasi ky miku i ministrit brëndshëm dhe eksponentin fjalë është përfaqësuesi i një prej bandave më të rrezikshme në vend, u bë ministri i brëndshëm. Dhe vjen ti këtu dhe akuzon opozitën? Për çfarë e akuzon ti opozitën? Për çfarë e akuzon? Që të thotë ty se je i lidhur me krimin organizuar? Ne po abuzojmë me të drejtën për të kërkuar ty llogari? Po pa tjetër do japësh llogari. Kur krimi organizuar, dhe po të ledzoj vetëm 0.5% atyre që do të ledzojnë ditët në vijim. Kur zotrote i ke dorzuar pushtetin krimit organizuar, i ke dorzuar policin krimit organizuar, i ke dorzuar portin e Durrësit krimit organizuar, dhe përgjegjësia mbetet e opozitës. E kisha përgatitur me shkrim fjalën time, në fakt shu e kisha nisur, sepse e dija çfarë përgjigje do jepte. Ky nuk din asgjë, këti i anë të tjerë dardha mas shpine, ky është i pafajshëm, fajne ka opozita se e baltos me të vërtetat e aferave kriminale dhe korruptive të këti, dhe ky nuk ka asnjë shpjegim. Dhe po të cilën vëmendje, me qënë se po abuzojmë ne me akuza që po të bëjmë ty. E mba mund që ke thënë, zotrote, në 16 shkurt, 2016, nga qyteti i Kavajës. Ju them me përgjegjësi, që si qëta dhe tani, ju them me përgjegjësi, sa s'kam betje. Ju them me përgjegjësin më të madhe, qytetare dhe morale, thot ky, qytetare dhe morale, për vetë se politike, që Ilir Beqaj është sot ministri më i sulmuar, ashtu si Sajmir Tahiri, është ministri krye sulmuar, sepse ka prekur interesa, po bëjnë reforma, janë reformator. Kjo ishte deklarata këti. Dhe kur i dolën faktet që si njëri, si tjetri, kishin abuzuar me detyrën, kishin kryer korrupsion miliona euro, e mbani mend që tha. Di unë që kam bërë ata? Mbaj mend unë që thash në 16 shkurt 2016, po që përgjegjësi qytetare, morale, politike kam unë? Unë i bëra, ata e bën, mos më duhet më i hoqa që këshu më bën greduar të zdi gjëon, se që kam bërë ata. E në fakt, të njëjtën gjë erdhi tha edhe sot. Pyetjet tona ishin shumë thjeshta. Dhe ti nuk i dhe përgjigje një pyetje që është ekzistenciale për qytetarët shqiptarë. A prodhohen mbetje të rrezikshme në Shqipëri? Kurum International a prodhon hi që është një mbetje e rrezikshme? Ku shkon kjo mbetje e rrezikshme? Kush e përpunon? Si pas të dhënave zyrtare që kanë mbledhur deri më tani prokuroria, rezulton që vetëm kësaj kompanije, Sokola e ÇPK, që e ka licencuar zonja në vitin 2022, pa pas asnjë eksperiencë në fush, në këtë fush. Në vitin 2022 hapet për herë të parë dhe licencohet për të kryer eksport të mbetjeve të rrezikshme. Vetëm në 2 muaj Kurumi i ka shitur plot 2800 ton mbetje të rrezikshme. A ke një përgjigje ti? Ku kanë shkuar mbetjet? Se deri tani janë identifikuar vetëm 800 ton që po kthehen nga Tajlanda, dhe këtë se thot opozita është fakt që po kthehen nga Tajlanda dhe do vinë në portin e Durrësit. Por ti don të bësh sikur ata nuk po vinë, sikur nuk i shef që po vinë mbetjet e rrezikshme, se s'ke një përgjigje për një çështje tjetër ekzistenciale që ta bën çdo qytetar shqiptar. Ku do t'i çosh mbetjet? Si do t'i përpunosh
këto mbetje. Apo do t'i rregullosh ashtu siç di ti t'i bësh punët, dhe a dorëzosh edhe këtë punë krimit organizuar që krijoi diçka për ti përpunuar, siç e ke dorëzuar çdo segment të këtij shteti, lejohet tha të transportohet se bënte edhe si ekspert. I kishe shkruajt gjysmën e fjalimit, ja kishe shkruajt Belinda, gjysmën Kumbaro, edhe s'dinte ç'lexonte. Njëra kishte hiqë përgjegjësi nga vetja e lënë të tjetrës, tjetra kishte hiqë vetës i lënë të tjetrës, dhe ky vinte tu lexonte dhe ishte në kontradikt. Lejohet ta bëhet transport? Jo, zotrin, nuk lejohet. As sipas ligjit shqiptar, as sipas konventave ndërkombëtare, të bësh transport, eksport të mbetjeve të rrezikshme, nëse nuk e marr autorizim apo leje nga vendi pritës. Dhe fakti është që ti nuk kishe leje nga vendi pritës. Prandaj në këtë procedur eksporti përfshihet, dhe do ta konfirmoj zonja, një autorizim nga Ministria e Mjedisit. Çdo kompani që merr përsipër të eksportoj mbetje të rrezikshme jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, më së pari do duhet marr një autorizim nga Ministria e Mjedisit. Pse? Sepse Ministria e Mjedisit do duhet marr konfirmimin e vendit pritës dhe më pas lëshon autorizimin. Dhe po, më po, kam përgjësi, prodhusi, eksportusi, shoqërit private, pa tjetër. Po kush i kontrolon këta? Këta s'kan shpall pavarësin brënda pavarësis në teritorin e Republikës Shqipërisë. Qytetarët prandaj i paguajnë institucionet shtetërore që veprimtarinë e kundralishme të subjekteve private ta ndëshkoj shteti. Që i ke bërë ti Korumit? Që nuk i trajton si ç'duhet mbetjet e rrezikshme. Ke marrë në i veprim ti kundër Kurumit? Këtë kompaninë Sokolaj që e licensoi zonja në 2022-shin, e që ndroka deklarata doganore, e çoka kokainën për miell, ç'a i ke bërë ti kësaj? Ke marrë një masti ndaj kësaj kompanie? Po si mund vesh tu dhe thuash, e kanë fajin ata, ne nuk dim ç'a bëhet? Po nëse s'di ç'a bëhet, të po të kërkojmë edhe shumica dërmuese shqiptarëve, ik nga ty ku je ulur. Ik mor zotëri se nuk je për këtë punë. Sepse si di zotrote ti bësh punët, e ke treguar një rast adhashun. Në qoftë se puna është thjesht që ti të marrësh urdhra nga krimi organizuar, ku do të çosh tenderat, kujt do ja japësh koncesionet, kush do jetë drejtori i policisë, kush do ikë nga porti, do shkoj këtu dhe do vite porti dikush tjetër, kush do emërohet në këtë pozicion apo në atë pozicion, shqiptarët nuk kanë nevojë për një qeverisje të tillë. Sepse çdo qytetar don luftën ndaj krimit të organizuar. Për këtë zakonisht e mandaton qeverinë përkatëse. Dhe s'është fare habi që gjithmonë kur zotrote kapesh në afera kriminale, siç është dhe kjo, sepse me konvent ndërkombëtare, momentin dhe ky është nocion, nuk e themi ne, se thena akuzon opozita apo abuzon opozita, jo më zotri, konventa e Bazelit thot në momentin që në transportohet, eksportohet sasi mbetjesh pa autorizim, siç është rasti konkret se zonja e ka thënë publikisht, pa miratimin e vendit pritës, jemi përpara tregtis së palishme ndërkombëtare të mbetjeve të rrezikshme që sjell ndëshkim penal ndërkombëtar, thot konventa e Bazelit, për prodhusin, transportusin dhe shtetin, autoritetet përgjegjëse të shtetit përkatës që janë të detyruar të zbatojnë konventën e Bazelit. Nuk po ta themi ne këto. Dhe të gjitha këto halka të kanë dështuar. Ty të doli zëvendësia jote dhe tha porti i Durrësit, tha nuk di çka hyr dhe del. Por patjetër më zonjë që nuk din, se ti e di kush e kontrollon portën e Durrësit, dhe di më mirë se kushdo tjetër. Patjetër që s'dihet aty çka hyhet edhe çka dilet në portin e Durrësit. Ku dini ju gjë çka hyn e çka del në port Durrësit? Por ligjërisht do duhet ta dini. Ligjërisht keni përgjegjësinë për të kontrolluar çdo gjë që hyn dhe del në portin e Durrësit. Ligjërisht keni detyrimin që sasitë e mbetjeve të rrezikshme mos i leni të hapura, dhe ku subjektet private ta trajtojnë portin si mall pa zot, sepse është port i sigurisë së lartë, është një nga arteriet kryesore hyrëse në Republikën e Shqipërisë, është port i një vendi antar të NATO-s dhe nuk garkon dhe shkarkon cili do
çfarë të doj dhe si të doj. E mbaj mend retorikën tuaj, zoti kryeministër, që të njëjtën gjë thoje abuzusi, abuzim, interpretimi gabuar, këta që akuzojnë po janë të akuzuar, edhe kur ne të akuzonim për 24 bashkëpunëtor të tu që janë në burg për shkak se kanë shkelur ligjin. Të njëjtën gjë na thoje ti ne, edhe kur thoni mor zotëri, inceneratorët janë aferë korruptive. Në Tiranë po paguan miliona euro për inceneratorin e Tiranës dhe nuk ke incenerator. Shqipëria është e mbytur me plera. Vije këtu dhe thotë, ne jemi qeveria pas tërtis. Ju jeni opozita e plerave. Në fakt doli që ishit ju qeveria e plerave dhe qeveria e korrupsionit. Dhe kur ta faktoi prokuroria që të kishin hëngër dardha pas shpine, na the, Arben Ahmeta është tradhtar, di unë që ka bërë Lefter Koka, nuk e di që kanë bërë drejtorat e bashkisë Tiranës, se për erionin po mendohen pak ata lë, ata mbaj, dhe vetë mban asë një përgjësi. Ana dhe ti garanci që do na shpëtoje nga plerat me inceneratorin. A ishe ti garanti që kjo mazhorancë lëvroj fonde ky krau këtej, miliona euro, për t'i qute incinatorët, se ti dhe qeveria jote erë dhe na the, do ndërtojmë incinatorë për pastruar Shqiprin, si që thua tani. Kemi në kontrol, mbetjet rini qetë se s'ka asnjë mbetjet rezikshme. Në fakt e vërteta është, ku ti thu ka incinatorë, fakti është që nuk ka incinatorë, ku ti thu nuk ka mbetjet rezikshme, fakti është që ka mbetjet rezikshme. Sepse ti je i vetmi politikan, që tjetër gjë thua, dhe tjetër gjë bën. Tjetër gjë deklaron, dhe tjetër gjë janë faktet. Dhe faktet në këtë rast kanë kapur në shkelje si kreu, dhe me qënë se e more tu përsi, përse mund të kishe zjedhe dhe strategjin, po e keme faza, ke fillimisht njërë baltos opozitën, pas taj kur bëhet e pambrojtshme, thua s'di gjë, e ka fajna i tjetër dhe ka qenë pas shpinës time. Se po të kishe thënë sot unë s'di gjë, e ka fajnë Belinda, edhe Kumbaro, s'po të akuzonim që e ti në kryet të këti operacioni kriminal. Po fakti që ti del këtu, e këndon ligjim për kryeministi që na ledzoj konventën e Bazelit, ja kështë shkujt Bela, si pas konventës Bazelit, si pas ligjit për menagjimin integruar të mbetjeve, dhe ledzon të një fjalë po, një paragraf jo, dy nene po, shtatë nene jo. Në fakt duhet vje këtu tjepje përgjigje politike. Ku do t'i qosh mbetje që po të kthehen? Çfarë ke bërë derim sot për t'i kontrolluar mbetjet e rezikshme? Qa masa shkan marë autoritetet e tua për kompanit që prolojnë mbetjet e rezikshme dhe nuk i përpunojnë si që duhet, si pas ligjit, për të kursyer dhe për të fituar më shumë në kuriz të interesit publik dhe të interesit të qytetarve, pse të ka dështuar kontroli i të gjitha institucioneve në eksportin e këtyre sasive të mbetjeve, çfarë masash ka marrë administrata shtetërore për të hetuar, se the po heton prokuroria. Prokuroria ka punë vetë, heton për një gjë komplet ndryshe nga ajo që do duhet hetoj administrata shtetërore. Prokuroria heton ka apo s'ka vepër penale, por ka apo s'ka shkelje në kompanitë private, në përpunimin e këtyre mbetjeve, në trajtimin e këtyre mbetjeve, ku shkojnë, si shiten, si nxirren jashtë territorit Republikës së Shqipërisë, këtë do duhet ta kishe hetuar zotrote, qeveria jote, dhe të vije këtu dhe të informoje opinionin publik, t'i jepje edhe garanci, se edhe sot nuk dhe garanci, të si janë bërë, nuk janë bërë analizat, nuk e dim qa janë, se mendon që kjo çështje do harrohet. Në fakt nuk ka për t'u harruar, sepse e kemi thënë disa herë, është çështje e sigurisë kombëtare, ka të bëjë drejt për drejti me jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Dhe ndryshe nga ty që jetën dhe shëndetin e qytetarëve ja ka lënë dorë krimi të organizuar, ne të tjerët kemi vendosur t'i qëndrojmë dhe t'a ushtrojmë atë përgjegjësi për cilën na kanë sjellë qytetarët në këtë sallë. Faleminderit. Zoti kryeministër, po.
Nuk e dia ju ndodhe juve një të gjë, po mua më dual mali i të shkretit lull, tutorit të më parshëm të këti figurës që foli, dhe besoj që të gjitha ta që ndoqen e panë se ku është dallimi i madh midis nesh që flasim me fakte dhe këtyre që s'din që flasin. Thash në fillim, për gjatë dhe në fund, që këto mallra me këto emra nuk kategorizohen të mbetjet e rrezikshme. E dëgjuat reagimin e reagusit të gjetur në konfuzionin e ekspertizës ti, se unë ekspert nuk jam, dhe për këtë arsye mësoj, duke ulur kokën të lexoj, dhe pa tjetër dëgjoj nga ekspertët. Kurse zotria e pret ekspertizën me gojën hapur dhe kokën lartë, i futet ekspertiza në gojë nga lartë, e rrotullon në përgojë ekspertizën gjërë dhe gjatë, dhe vjen të përshty këtu, se flet zotria për kush jam unë, e kush është zotria për fjalë që kemi thënë. Po nëse unë nuk gaboj, është zotria që tha, po erdhi Saliu me flamurin në godinë, unë do iki nga politika. Nuk iku nga politika, iku nga godina bashkë me flamurin për të bajtu kokën lartë e për të parë Saliun. Kështu që është problemi madh, shumë problemi madh. Dhe problemin më të madh këtu e ka ai që është në katë 8, që nuk ngeli balerin pa i shkuar atje ke parvazi e pa i thënë ma lër mua ta tund belin për ty. Tani një fjalë serioze për këtë punë e krimit organizuar. Zotrot e ai që ju the këtyre, ju the këtyre, ju the këtyre, ju the shqiptarve, kam kallëzuar në spak Olsi Ramën. Në fakt kishe kallëzuar vetëm noc rrokun, sepse kishe çuar një informacion. Mire bëre, se ndryshe do përfundoje si babale Sahlivani, që tani shtyn me raporte gjyqin për vendimin e forcë prerë. Por unë nuk e keni mësuar akoma ju se çfarë problemi keni me mua. Unë duroj shumë. Do duroj deri kur spaku të nxjerri të vërtetën. Dhe pastaj do kemi dhe i bafashin tjetër bashk, jo unë me ty, kështu se ti je me kokën lartë me gojë hapë dhe unë nuk ta hedh dot në gojë atë që merr ti nga atje lart, po do ta kemi dhe i bafashin tjetër. Dakor? Ju përshëndes edhe kokën lartë, gojën hapur, ekspertizën brenda, rrotullojeni gojë, hajdeni mbështyrni këtu dhe mbështymën që do merrni nga shqiptarët vitin e ardhshëm do ta keni më keq se 97-ën. Zoti Bardi, keni në dispozicion 3 minuta ko. O shoku mondit, po pse u bëre nervoz? Ruaj qetësinë më burr, se po qeshet edhe ky ndërkohë. Prit se do jetë si ajo historia për shumë pak. Jepi përgjigje, jepi. Ne mund të jemi edhe me kokën lartë, edhe me kokën drejt, edhe me kokën poshtë. Dhe s'ka asnjë problem në këtë, por nën gjunjë me krimin e organizuar për para, i ullur gjumë dhe duke i lëpi nga mëgjesi në darkë, ne nuk jemi zotri. Ti duhet vje këtu dhe tjepje logari për këto dy kode që të thashun, njëri për cilvi përket eksponentit më të rrezikshëm të krimit organizuar në Shkodër, që emron drejtorin e policisë të Shkodrës. Kjo është qeveria jote. Dhe fleti mua për çfarë deklarata shkam bërun për konfliktin brënda PD-së, po ti erdhe shqiptarëve në 2013-ën i the, do luftoj krimin, ja si e lufton krimin. Ky është krimi. Na duhet mondi një dimër vla. Po erdhi po vla, i thot ai tjetri. Se s'mund ta lëm në dorë dhe jashtë kontrollit. Po vla. Prandaj të them se kapedani e ka lëm pak pas dore. E di Taulanti kush është kapedani. E din dhe ata.
E duhet ta di dhe ky, që është ministër i brendshëm. Këto jeni ju. Këto jeni ju. Dhe vini këtu me pa fytyrëpsi dhe i thoni ke thënë kështu e ke thënë ashtu. Shëndetësin falas ku e ke zotrote. Luftën ndaj krimit organizuar me cilën erdhe me flamur në dorën 2013-ën ku e ke zotrote. Legalizimet falas ku i ke zotrote. Po në debatet brendshme, po ne ndryshe nga ju nuk flasim tavolinave. Çka kemi, si e mendojmë debatin ton e bëjmë aty. E rëndësishme është që nga debati jon nuk cënohet interesi publik. Nga gënjeshtra juaj, nga mashtrimi juaj, cënohet interesi publik. Nga koka lartë apo poshtë e jona nuk dëmtohet interesi publik. Nga ulja në gjunje juja për para krimit organizuar, dëmtohet interesi publik. Dhe ky është dallimi mes nesh edhe jush. Ju jeni këtu si shërbëtor të korrupsionit dhe të krimit organizuar, ne jemi si shërbëtor të interesit publik. Faleminderit.